Si rezultati veprimeve operacionale të kryera me intensitet nga policia e Durrësit në vijim të mega operacionit Tempulli 2, si dhe jetimeve të ndjekura me metoda proaktive në bashkëpunim me prokurorinë e Durrësit për të nxjerr përpara përgjegjësisë penale shtetasit që prodhojnë ose shesin lëndë narkotike, specialistët e sektorit për hetimin e narkotikëve dhe trafiqeve të palishme në Durrës ndaluan shtetasin me inicialet GH. 29 vjeç banues në Durrës, ky shtetas i shpallur në kërkim në kuadër të mega operacionit Tempulli 2, pasi nga hetimet dyshohet se është implikuar në veprimtarinë kriminale të prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së juridiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.